Mjekët AM, duke shfrytzuar portalin e fondit shëndetësor, do të bëjnë propozime për vazhdim të pushimit mjekësor, raport për pengesë në punë, si dhe kërkesë elektronike për kompenzim pagën në bazë të pushimit mjekësor dhe pushimit të lindjes. Këto janë rrisit të cilët sot i publikoi fondi i sigurimit shëndetësor. Dosega, si të dokumentit se ponesua hartjeno... Deri më tani të gjitha dokumentet janë dorëzuar në formë të shkruar për mes letrës në zyrat rajonale të FSSH-s. Dhe për këtë nevojitet që personalisht të shkohet për të dorëzuar dokumentet. Deri më tani përveç kërkesës për kompenzim të pagës për pushim mjekësor, personi autorizuar ose i siguruar dorëzonte dokumenta në letër si vërtetim për xhirollogarinë dhe kërkesën për kompenzim, dhe të gjitha këto i dorëzonte në zyrat përkatëse rajonale të FSSH-s. Me këto mjete të reja, kjo procedurë do të zhvillohet në mënyrë elektronike. Sipas drejtoreve të këtij fondi, mbetet që pensioni autorizuar nga kompania që dorëzon kërkesë për pushim mjekësor vetë të shkruaj xhirollogarinë transaksionale të punësuarit. Shërbimi i dytë elektronik ka të bëjë me dhënien e raportit për ndërprerjen e marrëdhënies së punës ISR dhe propozimin për vazhdimin e pushimit mjekësor nga ana e mjekut tan dhe mjekut të komisionit mjekësor. Shuma që ka paguar fondi në vitin 2015 është gjithsej 2 miliard e gjysë. Në mesin e rrisive elektronike nga fondi shëndetësor, janë edhe vërtetimet e dhuruesve të gjakut, si dhe vërtetimi elektronik për pajisje ndihmës elektronike.